الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا
وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا
الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر الله أكبر ولله الحمد الله أكبر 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. فأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله
ففي رحمة الله هم فيها خالدون. سمع الله لمن حمده. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر. ولله الحمد. Di falënderimet dhe lavdërimet janë vetëm për Allahun, i cili ka dërguar të dërguarin e tij Muhammed me udhërrëfiesin dhe fen e së vërtetës për ta lartësuar atë për mbi të gjitha fetë. Dhe Allahu mjafton si dëshmues, dëshmoj se nuk ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, i cili është një i vetëm, duke e pohuar atë dhe duke e njësuar. Dëshmoj se profeti ynë Muhammed, paqja dhe bekimi i Allahut qofshin mbi të, është robi, i dërguari dhe i zgjedhur i tij prej krijesave të tij. Paqja, bekimi dhe përshëndetjet e Allahut qofshin mbi të, familjen e tij dhe mbi gjithë shokët e tij. Po njerëz, keni frikë Allahut e arsyesuar dhe falënderojeni atë për begatitë e shumëllojshme që ju ka dhënë. Ai ju ka udhëzuar me fenë të drejtë dhe të vërtetë, fe të cilën Allahu e zgjodhi dhe e pëlqeu për ju, Islamin. Allahu i zbriti profetit të tij Muhammed, paqja dhe bekimi Allahut qofshin mbi të, në vitin e haxhit të latumirës, kur ishte në Arafat, fjalët e tij ku thot, el jeume ekmeltu lekum dinekum, u etmemtu alejkum ni'meti, u radhitu lekum l'islam e dina. Sot, për sosa për ju fen tuaj, plotësova dhunti gjime nga jush, dhe zgjodha për ju islamin si fe. Prandaj ne muslimanët, duhet të mburemi dhe krenohemi dhe rëndon Islamin, e cilja është e vetja fe e pranuar tek Allahu i lartësuar. Islami është fe drejt dhe universale. Universaliteti i kësaj feje duhet qartë, pasi Islami nuk ka nëndo një çështje të besimit të njeriut dhe gjithësisë pa e shkirtuar dhe pa e zgjidhur. Islami nuk ka nëndo njeriut të çoroditur, të ndarë në mes tre zotave, si tek në një fe tjetër, sepse Zoti është një i vetëm, i pashoq, askush nuk i pëngjan ati, dhe vetëm ai meriton të adhurohet. Islami është fe e plot, Islami është mesazh i përjetshëm, që s'ka shtesa, ndryshime dhe devijime. Çdo citat në Kur'anin e sotëm është i njëjtë me sinetikën që u zbrit, i bukur, i freskët e mbresëlënës. Allahu e dërgoi Muhamedin si mëshirë për të gjithë njerëzimin. Allahu i lartësuar thotë, وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Dhe ne nuk të kemi dërguar ty, o profet, veç se si mëshirë për botët. Me këtë ajet, kuptohet qartë se Islami, si mesazh qiellor, është i vlefshëm për çdo kohë dhe për çdo vend, i thjeshtë për të praktikuar dhe i lehtë për të mësuar. Feja Islame është fe mesatare, që të rrjet në unitet, është mesatare në rritjen e besimit dhe mesatare në moral. O musliman, Islami ndalon cënimin e të drejtave të tjetrit. Po njerëz, Islami është fe lehtë. Mesazhi i Islamit është i lehtë për të kuptuar dhe i lehtë për të zbatuar. Allahu i lartësuar thotë: "La yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha." Allahu nuk e obligon njeriu për të mundësitë e tij. Gjithashtu thotë: "Wa ma ja'ala 'alaykum fi d-din min haraj." Dhe nuk ju bëri juve ndonjë vështirësi në fen tuaj. Këto ajete tregojnë qartë se Islami është fe e lehtë dhe tolerante. Lehtësia e Islamit duket qartë në ligjësimin e haxhit, një herë të vetme në jetë, në dhënien e zekatit, nga të pasurit një herë në vit,
përmbushet vera e caktuar. Në agjërimin e Ramazanit, një herë në vit, në falje 5 namazeve, në çdo natë dhe ditë, falja mund të kryhet në tokë, në rrugë, në male gjithë, në kusht, që vendi i faljes të jetë i pastër. Nëse nuk e uj, apo të dëmton përdorimi i tij, për shkak të sëmundjes, mund të marrësh të emum, pastrim i veçantë me vetë. Nëse je i sëmur, apo nuk ke fuqi të falesh në këmbë, falu ulur ose shtrirë, sepse Islami ta lejon këtë. Islami është fe parazis dhe fe drejt, që nuk bën dallime midis njerëzve, racave dhe kombeve. I pasuri nuk është më i mirë se i varfri, as i bardhi nuk është më i mirë se i ziu. Më i mirë tek Allahu është ai që është më i devotshëm. Po musliman, Islami erdhi si dritë për të shuar ignorancën e mosbesimit, racizmin dhe diskriminimin me barazi, imoralitetin me anën e martesës, si dhe për të shuar zjarin e fajdere me punë, zekat dhe sadaka. Kjo fe erdhi për t'i bashkuar radhët e shoqërive të ndara e të shturura në një fjalë të vetme, La ilaha illallah, Muhammed Resulullah, s'ka të adhuruar me të drejtë përveç Allahut, dhe Muhammedi është i dëguar i Allahut, i them këto fjalë, dhe kërkoj falje nga Allahu për vetën time, për ju dhe për të gjithë muslimanët kudo që janë, dhe ju kërkoni falje Allahut, se Allahu është falës, është mëshirues. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Gjithë falënderimet dhe lavdërimet janë vetëm për Allahun. Paqja dhe bekimi i Allahut, qofshin mbi dërguarin e Allahut Muhammed, mbi familjen dhe mbi gjithë shokët e tij. O robër të Allahut, kjo ditë e sotme është dita më e madhe e haxhit. Është dita e kurbanit dhe e thërjes, është dita më e madhe e haxhit, sepse haxhilerët, pelegrinët, kryejnë punët më të shumta të sot në ditën e sotme të haxhit. Ata sot fillojnë me gur xhemrat al-kubra. Terin kurbanet, qeti flokët, bojnë të vafë, rreth shtëpisë lashtë, kafes, dhe vrapojnë midis kodrave Safa dhe Merwa. Është dita e kurbanit dhe e terjes, sepse njerëzit sot terin kurbanet, a i qili ka mundësi ekonomike. Kurbani o musliman, është tradita e babai ton Ibrahimit dhe profetit ton Muhammed. O musliman, bëni kurbane për vetet dhe familje tuaja, duke u afruar kështu të Zoti juaj dhe duke pasuar të dërguarit tuaj. Një dele mjafton për një person dhe një deve ose një lop mjafton për shtatë. Dijeni se kurbanet duhet të përmbushin tre kushte. Kushti i parë, kafsha të ketë mbushur moshën e vendosur nga shariati, që është 50 vjet për deven, 2 vjet për lopën, 1 vit i plot për dinë dhe 6 muaj për delen. Kushti i dytë, të jetë e shëndosh nga të metat që janë 4. Qalamania, që dalohet qartë dhe që nuk e arrin të saktë në ecje. E sëmura, që ka sëmune të qartë, ose që janë shfaqur shenjat e sëmunjes. E verbra, që ka verbërin të lindur ose jo të lindur, ndërsa ajo që ka syrin por nuk sheh, vlen për kuban, por është e uryer. Dhe meta e katërt është mos jetë shkalluar pa tru. Sa me e plot jetë kafsha, që është takuar për kuban, aq më mirë është. Kushti i tretë, kurbani të theret në kohën e përcaktuar nga shariati, e cila fillon me mbarimin e namazit të festës dhe përfundon me perëndimin e diellit në ditën e tretë pas ditës së festës. Pra ditët e kurbanit janë 4, dita e festës dhe 3 ditë pas saj, por më e mira është të bëhet në ditën e festës dhe ditën por lejohet edhe natën. Kush ka mundësi ta theri me dorën e tij dhe kush nuk mundet dhe të jetë prezent në therje, sepse kjo është më e mirë për të. Ai që e thërë për dikë tjetër duhet të thotë Bismillah, Allahu Akbar, o Allah, kjo është nga ty dhe për ty, o Allah, kjo është prej filanit. Por edhe nëse nuk e thotë emrin, mjafton fillimi. E lusë Allahu t'i kthejë muslimanët në fenë e tyre, t'i fali muslimanët dhe muslimanet, besimtarët dhe besimtaret, të gjallën dhe udhëkurit e tyre, dhe të Allah al-Azim e jëzkurkum, wa shkuruhu ala një ami jëzidkum, wa le dhikullahi ekber, wa Allah i alimu ma tesnaun. Gëzua për shumë djetë, maroj, kësë këllam bërami, të gjithë si qeni, të rinë koktejl, gratë janë që të lokalin e me taibit, nërsa gura, para kinemas, që të gjithë.
Bonsoir Florian. Tranquillement. السلام عليكم ولا عليك زوار امانو بابا Tiene un botón largo y la topo. Claro. Es seca, ¿eh? No es en Carlos Sánchez. Bravo.
Yore Marco E por si mesmo nem chegar em tu. O Mohamed, haide folha de claro. Haide tu. Dai. Live, Skype, Skype,